s'ka mashtrim më të madh, s'ka intrigë më të madhe, s'ka hutim më të madh, s'ka dehje më të madhe që ka ndodhur tek i pjesë jona, që jetojmë pa prekupimin a do shkojmë në xhenet apo do shpëtojmë nga zjarri i xhenemit. Di pse ndodh kjo? Se hapim Kur'anin me lexu. Po ta shohësh të hapësh Kur'anin famlart, 1/3 e Kur'anit tregon për botën tjetër. Rëndsin fariqun fil xhenneti wa fariqun fis sa'ir. Tha një grup do t'i çojnë në xhenet. Një grup tha janë për zjarr. Femen, shive Kur'anin. Femen zuhziha anin nari wa udkhila al xhennete faqad faz. Tha kush shpëtoi për xhenetin. Dëgjoj pra Kur'an famlart. Mos u huto, jashtë kësaj që po dëgjon këtu, nëse je besimtar i sinqert. Nëse do të hutohesh, shko. Po, nëse don, thuaj jam dinjitos në besim, ka ai që të krijoi, jo ka ato që të mashtrojnë, tha femen zuhziha anin nari udkhilal xhennet faqad faz. Tha kush u shpëtoi nga zjarri i xhenemit, në xhenetin e përjetshëm shkoi, fitoi.